Elhamdulillah, wassalatu, wassalamu, ala rasulillah. Falenderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, vetëm Allahun falenderojmë dhe vetëm prej Allahut të ndim kërkojmë. Paqja Allahut dhe bekimet e ti, qofshin mbi profetin ton, Muhammedin alayhis salam. Të nderuar vëllezër, lutem Allahun të jeni sa më mirë. Në këtë moment ndodhem në xhamin Kuba. Xhamia e cila është shumë e veçantë për çdo musliman. Për të cilën ka thënë profeti alayhis salam, kush vjen dhe falet me të xhami, shpërblimi i tij është si shpërblimi i një umre. Kush bën qëllim për të falur me të xhami, për të marrë shpërblimin e umres, i është mundësuar çdo besimtari i cili banon në këtë qytet, në qytetin e profetit Muhammed alayhis salam, dhe është për çdo besimtar i cili e viziton qytetin e profetit alayhis salam. Të dashur vëllezër, dua të ndaj me ju disa porosi në lidhje me Ramazanin. Dhe shumë pak ditë na ndajnë nga Ramazani. Një nga gjykimet që duhet ta njohë çdo musliman është vendosja, bërja e qëllimit në natën e parë të Ramazanit. Është detyrë për çdo musliman, pasi ai njihet se e nesërmja është Ramazan, pasi të jetë parë hëna, të caktoj në zemër, pa pasur nevojë ta thotë, ta shprehi me gjuhën e tij, dhe shprehja me gjuhë është e ndaluar, nuk është e lejuar, është diçka e shpikur, duhet të vendosi në zemër, dhe kjo është normalia dhe logjikshmja, dhe ajo që e bën çdo musliman, pasi njihet se e nesërmja është dita e parë Ramazanit, ai vendos në zemër të agjëroj, të agjëroj tër muajin e Ramazanit. Dhe një nga veprat që tregon që besimtari e ka vendosur në zemër për të agjëruar të nesërmen është përgatitja për suhurin. Dietarët kanë dy mendime në lidhje me njëtin që bëhet në natën që paraprin çdo ditë të Ramazanit. A është detyrë që në çdo natë besimtari ta rinovojë qëllimin e tij për agjërimin e të nesërmes, apo mjafton nata e parë të ditës së parë së Ramazanit? E sakta është, dhe Allahu e di më së miri, mjafton një herë të vetme në fillim të bësh qëllimin se ti po agjëron tërë muajin e Ramazanit. Vetëm në rastin kur personi e ndërpren agjërimin për një shkak, për udhëtimin, për shkak smundje, për femrat muslimane, për zakonet që kanë ose periodat, dhe nëse ndërpren agjërimin, atëherë detyrohet ta bëjë qëllimin të ri për së dyti. Gjithashtu më bëri përshtypje në këto momente po shtrohen sofrat e iftarit. Si shikoni, sot është dita e hënë, unë për vete nuk jam agjërueshëm. Shtrohen sofra iftari në xhamit kryesore, është një zakon shumë i bukur në fen ton, në islam. Mundësimi që i bëhet besimtarve të tjerë ta çelin iftarin dhe shpërblimi është shumë i madh. Sidomos tani në muajin e Ramazanit, kur agjërimi është shumë madhështor, është agjërim që është detyrë. Ka thënë profeti alayhis salam, men fatara sa'iman kana mithlu mithlu ajrihi. Ai i cili i mundson vllajt të tij të çeli agjërimin, ka shpërblimin e atij i cili agjëroi. Pra, të ati i cili e çeli agjërimin me pasurinë, me ushimin tënd. Ai i cili dëshiron, ai i cili dëshiron të agjëroj më shumë se një muaj, ose të themi më saktë të ketë shpërblimin më shumë se shpërblimi ati i cili agjëron një muaj, le t'i mundsoj muslimanëve që ata të çelin agjërimin me ushimin dhe pasurinë e tij. Një nga zakonet e bukura, të cilat me të vërtetë më kanë mbetur në zemër
në ditë të para të islamit, në ditë të para që unë fillova të falem, ishte ftesa që më bëshin vlezrit për të çelur agjërimin në shtëpitë e tyre. Me të vërtet është një atmosferë e bukur dhe e ngrot. Islami është feja e dashurisë, është feja e solidaritetit, është feja e vëllazërisë. Prandaj, mos nguroni për ata i cili ka mundësi të ftojni në shtëpitë juaja vlezër, sidomos ato të cilët janë të rinj në fe, të rinj në praktikimin e islamit, t'i ftoni dhe t'i respektoni dhe t'i nderoni. Duke i mundësuar të hajnë dhe të qelin agjërimin e tyre në shtëpitë juaja. Gjithashtu, hasa u përballa me këtë zakon të bukur tjetër, që është në xhamin Kuba dhe është në shumicën e xhamive të Arabisë Saudite dhe mund themi në çdo xhami të vendeve islame. Halakatul Quran, tubimet e Kuranit. Me të vërtet kur shikon këto tubime, kënaqesh dhe gëzohesh. Lusë Allahun e madhëruar ta bëj Kuranin pranverë të zemrëve tona dhe largim të mërzitëve tona. Dhe e bëf Kuran në udhëzuesin ton deri në fund të jetës sonë. Lusë Allahun e madhëruar, lusë Allahun e madhëruar të na pranoj punë të mira, të na mundsoj agjërim në Ramazanit, të na pranoj agjërimin dhe punë të mira dhe lutit tona. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.